Sindroma e ovarit policistik prek rreth 60% të vajzave dhe grave në moshë riprodhuese. Bëhet fjalë për çrregullimin e menstruacioneve, ajse në disa raste mund të shkaktoj probleme me fertilitetin. Mjekja obstetër ginekologe e Spitalit Hygeja Kristina Costa thotë se shumë gra apo vajza nuk e kuptojnë që janë të prekura, ndaj përballen me disa simptoma që mund të ndikojnë edhe në pamjen fizike. Përveç rregullimeve të ciklit, ankojnë për akne, për puçra të shtuara në lëkurë, në fytyrë apo në trup, për hirsutizëm, shtim të qimeve në trup, për obezitet, rritje të peshës të trupit, dhe gratë të cila duan të bëhen nëna, ankojnë për infertilitet, për vështirësi për të ngelur shtatzan. Të gjitha këto, nuk do të thotë se gjitha këto simptoma janë tek e njëjta femër, por të gjitha këto janë tregues të sindromës të vezorëve polikistike. Cikli menstrual fillon në rreth moshës 9 me 13 vjeç, me mesatare tek 11 me 12, dhe ka një shpeshtësi nga 21 me 35 ditë, që është normalja, me mesatare në 28 ditë. Cikël më i shkurtër se 21 ditë është cikël më i shpesht, kurse cikli mbi 35 ditë është cikël që vjen me vonesë. Mjekja tregon se si trajtohet kjo sindrom, ndërsa ka dhe një këshill për të gjithë gratë apo vajzat. Kurimi është në bazë të dëshirës të pacientes, nëse do një shtatzani apo jo. Nëse janë gra të cilat dhe vajza të reja të cilat u intereson të rregullohet cikli, të hiqen aknet apo qimet e shtuara në lëkur dhe të ulet pesha e trupit, sepse shoqërohet në obezitet, atëherë janë terapi medikamentoze. Në bazë të çrregullimit që e shikojmë nga profili hormonal, mund të përdoren kontraceptivët oral për rregullimin e ciklit, mund të përdoret nëse ka tendencë për prediabet dhe për çrregullimet e insulinës, ilaçet që janë analoge, për hirsutizmin dhe aknet, ilaçet antiandrogjene për të rregulluar këto hormone në varësi të problematikës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.